Në lidhje me disa ngjarje aktuale në Republikën e Maqedonisë, Qendra për Mirëkuptim dhe Bashkëpunim Institucional shpalos opinionin e vet si vjen. Se përket situatës së krijuar politike në vend pas publikimit të bisedave të përgjuara telefonike, vlerësojmë se kemi të bëjmë me një situatë ndërlikuar dhe serioze, e cila kërkon zgjidhje urgjente, fillimisht politike e pastaj edhe juridike. Për të dhënë një kontribut modest në këtë drejtim, QMBI-ja para disa ditëve organizoi debatin publik me temë Maqedonia në vorbullën e përgjimeve, çfarë zgjidhje, me çrrisht edhe shpaluam disa prej qëndrimeve tona se si mund të dilet nga kriza ekzistuese. Si për shembull, dorëheqjen e qeverisë aktuale dhe formimin e një qeverie kalimtare në nivel të ekspertëve me detyra dhe obligime të caktuara fatshkurta, si dhe ndërmjetësimi më i fuqishëm i faktorit ndërkombëtar me pjesëmarrje aktive dhe serioze të përfaqësuesve të lartë të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, fillimisht në zgjidhjen e krizës aktuale politike e pastaj edhe në nivel të ekspertëve për ndjekjen e procedurave dhe kallëzimeve penale të ngritura për dy rastet aktuale, bombat e përgjimeve dhe puçi opozitar. Sa i përket bisedave të publikuara telefonike që më bëi shpreh indignat të thellë edhe nga gjuha e ulët dhe ofendimet e rënda në baza etnike nga funksionarë të caktuar shtetëror, më konkretisht nga Ministresha e Punëve të Brendshme. Prandaj konsiderojmë se dorëheqja e saj për arsye morale dhe pragmatike është veprimi më i vogël që duhet ndërmarrë me këtë rast. Në kontekst të gjendjes së sigurisë të krijuar pas incidentit në Goshinc, të shoquar pastaj me bastisjet në Kumanov dhe aksionin policor në fshatat e Malësisë së Karadakut, që më bëi mendon se për një vlerësim të drejtë dhe objektiv të ngjarjes ka nevojë për një ekspertizë profesionale ushtarake të Aleancës Veri Atlantike, duke pas parasysh dilemat dhe dyshimet e ngritura në opinion rreth autorësisë apo porositësve të sulmit mbi stacionin policor në Goshinc, në një situatë kur qytetarët në përgjithësi, ndërsa ata shqiptarë në veçanti, kanë humbur plotësisht besimin në funksionimin e drejtë të institucioneve shtetërore. Bisedat e publikuara telefonike rreth ngjarjes së Sopotit janë vetëm edhe një dëshmi se si nuk kanë funksionuar si duhet në raste të veçanta organet shtetërore në Maqedoni. Kur jemi tek rasti i Sopotit, që më bëj insiston për rehabilitim të plot të personave të dënuar padrejtisht në këtë proces të montuar politik, përfshi shpalljen gjyqësore të pavajësisë të tyre dhe dëmshpërblimin e tyre material. Po ashtu, veprimi që domosdoshmërisht duhet ndërmarrë me këtë rast, është marrja në përgjegjësi dhe dënimi i gjithë atyre që kanë pasur gisht në burgosjen e banorëve të Sopotit, në maltretimin e tyre gjatë hetuesisë dhe dënimin pa fakte dhe argumente. Që më bëj shpreh keqardhjen e vet lidhur me rastin e rënd tragjik të para disa ditëve në rrugën hekurdhore Veles Shkup, ku si pasoj e shkeljes nga treni humbën jetën 14 emigrant nga Afrika dhe Azia. Konsiderojmë që kjo ngjarje e rënd duhet të shërbej edhe si një përkujtues për Republikën e Maqedonisë për gjendjen dhe statusin e refugjatëve në vend, gjithsesi rregullimin e kushteve të strehimit të tyre dhe përmirësimin e rregullativës ligjore, gjithsesi ligjit për azil dhe mbrojtje të përkohshme të miratuar në vitin 2003, në përputhje me Konventën Ndërkombëtare për Mbrojtjen e Refugjatëve të vitit 1951 dhe protokolin e vitit 1967. Me këtë rast po ashtu, që më bëi përshëndet aksionin e ndërmarrë nga disa prisë fetar dhe besimtar musliman për varrosjen e këtyre njerëzve të pafat, në momentin kur kemi të bëjmë me një indiferentizëm dhe pakujdesi institucionale shtetërore.